Unë punoj që nga vitin 1981, ka qenë dhe është gjithkohën fabrike cila ka pas cilësi, ka pas kvalitet. Kvalitetin e punojmë jo për ngritjen e çmimit, po për jetëgjatësitë e fabrikës. Bira Pea ka filluar në majtë e vitit 1971 për herë të parë. Atëherë ka qenë me licencë gjermane. Në vitin 1978 gjermanët e kanë lënë, fabrika në atë kohë gati të mbyllet. Mbas daljes së forcave serbe, kam shkuar në prefekturë dhe kam kërkuar me ardhmë direkt në fabrikë. E di që ka birë, e në qoftë se ajo birë nuk mirëmbahet, ka më prish, nesër më në kemi arë më nxes në ora 7 dhe aty ka fillu. Kjo e emocion, ishte para shpisë. Me ardhen e investitorit e dytë, Devoli Group, në vitin 2014, filloj një etape e re, sepse investime më të mëdha e në bëtë tani. Për momentin gjendemi në prodhim të birës, sakt në zirin e tërësirës e ëmbël. Këto bëhet për sjellja apo kontrolli i gjithë procesit teknologjik të lidhur direkt me bazën në Gjermani. Mbas 7 ditëve, bira është e fermentuar dhe kalon në procesin e maturimit apo stagjonimit të birës. Është faza e filtrimit të birrës. Ky filtr është i konstruktuar për 10 orë punë, 3000 hektolitra. Ne punojmë diku 17 orë punë, kemi mundësi të punojmë, sepse bira e jonë, edhe para se të filtrohet, është aq e pastër saqë filtri e mban 17 orë punë. Gjithashtu pajisjet janë ashtu të konstruktuara që nuk e lejojnë me dalë bira pa filtruar jashtë. Tu jipet vula birës a do të shkojnë trek apo jo. Njëve s'na ka ndodhë ende, të kemi ashtu asi dilema. Tu bëhet mbushja e birës. Kjo linje është me kapacitet për 36.000 shishe në orë, punohet 24 orë 5 ditë në javë. Prodhojmë 4 lojet e birës, birën pilsner, birën lager, birën e zezë, birën e kuqe dhe birën pa alkohol. Pa kush mund të dalloj në shije që nuk është birë normale. Në të gjitha shtetet ku ka shqiptarë shitet Bira Pea. Populli është mësuar me shijen e kësaj birës. Gjithëherë ka pas një shije të veçantë prej birave tjera edhe prej birave të huja. Ska me e mirë, gjithëherë është dhe njëjtë.